Tregtarët ambulan që operojnë në ambientet për rreth kishës është nëndovët në qytetin e Laçit, janë vënë në shënjestër në policisë. Prej disa ditësh, policia bashkjake së bashkumatet të rendit janë vendosur në hyrit të kishës, duke mos lejuar tregtarët që devijojnë aktivitetin e tyre të përditshëm. Ky veprim është kundërshtuar ashpër nga tregtarët të cilët thonë se janë të vendosur prej shumë vitesh aty dhe kanë si burim të vetëm të ardhurash këtë profesion, ndërsa akuzojnë forcat policore se kanë ushtruar dhunë ndaj tyre. Tregtarët shprehen se policia është nxitur nga përfaqësuesit e kishës për të ndërmarrë këtë veprim ndaj tyre. Edhe priftin e kanë nxjerr tani. Na si na ku më shku vëlla? Na këtë punë kemi bërë 10 vjet. Sa ti nuk e largu? Ne na ka largu sepse gjëra që shohim ne i ka prifti gjithë në dyqan. Për bukën e gojës, prifti nuk na lejon. Ka pru policinë bashkiake. Na 5 lek duam fitojm, nuk duam asgjë më tepër. Po nuk na dha një zgjidhje, një arsye. Ku do vemi na? Ku do mytimi? Policia na ka shty, na ka ofendu, na i ka bëhet gjitha. Kemi makina të të mall, do me thënë kemi bi 8.000 lek mall, ku do e që matë mall ne, priftis na përgjigjit ne. Janë bi 20 tregtarë nga Laçi që po pengohen nga policia për 3 ditësh për të mos vijuar aktivitetin me pretendimin se nuk janë të pajisur me dokumentacionin përkatës për të vijuar këtë veprimtari.